Përshëndetje. Jeni në kërkim të makinës suaj të parë? Ne e dimë që jo çdo kush ka mundësinë për të blerë sot një makinë. Ndaj ICB ju prezanton me kredinë e saj për makinë. Për blerjen e automjetit të përdorur deri në vlerën 500.000 lekë, ICB ju mundëson 100% të vlerës së automjetit. Ndërsa për blerje deri në 1 milion lekë, ju duhet të depozitoni vetëm 30% të vlerës së kërkuar mbi vlerën 500.000. Aprovimi i shpejtë dhe për më tepër nuk ju duhet një garantues, sepse tek ne ju vlenin.